Si të fitoni dhurata nga Binance tani? Për të pasur mundësinë të përzgjidheni për dhuratat e Binance, veproni kështu. Bëni like dhe share kësaj videoje. Komentoni poshtë duke shënuar emrin tuaj të përdoruesit në Binance Square. A jeni gati për të parën herë të Binance në Shqipëri? Për herë të parë, Binance vjen në Tiranë me një event shumë të limituar dhe ekskluziv. Kjo është mundësia juaj për të fituar dhurata të veçanta. Ky event dedikohet atyre që duan të mësojnë më shumë për Binance nga burimet zyrtare. Do të mbahet në qendër të Tiranës dhe ka një natyrë shumë të limituar. Ju do të keni mundësi të merrni dhurata dhe informacion të detajuar. Lokacioni do të jetë i thjeshtë për t'u gjetur për të gjithë personat me interes. Jepni interesin tuaj shpejt, pasi eventi po vjen. Regjistrimi do t'ju vijë vetëm në llogarinë tuaj zyrtare të Binance pasi të konfirmohet interesi. Ju lutem, mos klikoni asnjë faqe tjetër që nuk është Binance. Për çdo pyetje shtesë, na shkruani DM. Ju presim.